Nga Indonezia, ku nënshkroi një deklaratë të përbashkët pashtimi me imamin më të madh të vendit, Papa Francesku paralajmëroi ashpër kundër përdorimit të fesë për të nxitur konflikte. Në shkrimi i deklaratës në xhamin Istiklal ishte një prej hapave të fundit kyç të vizitës triditore të kreut të kishës katolike në Indonezi, shteti me popullsin më të madhe myslimane në botë. Në qendër të këti udhëtimi të atit të shenjt, ka qënë pikërisht harmonia fetare. Nëse shohim më thellë brenda nesh, do të zbulojmë se të gjithë jemi vëllezër, të gjithë peregrin, jemi të gjithë në rrugën tonë për te Zoti, feja nuk duhet përdorur kursesi për të nxitur konflikte. Papa përcolli po kështu shqetësimet mbi krizën e mjedisit që sipas tij përbën kërcënim ekzistencial për civilizimin njerëzor. Gjatë vizitës në Indonezi, Francesku u takua me udhëheqësit e 6 feve zyrtare në vend. Ne duhet të marrim përgjegjësinë që të zgjedhim me seriozitet krizat që kërcënojnë të ardhmen e njerëzimit, sikurse luftrat dhe konfliktet, si dhe krizat mjedisore të cilat janë pengesë për rritjen dhe bashkëtesën e popujve, tha ai. Gjatë vizitës së papës në xhamin Istiklal, kryemami Nasaruddin Umar lexoi pjesë të Kuranit dhe një vajze verbër, një pjesë nga Bibla. Kjo xhami gjendet përballë katedrales në Jakarta dhe dy objektet janë të lidhura nga tuneli i miqësisë, i konsideruar një simbol i vllazërisë fetare. Papa Francesku ka vizituar disa shtete me shumicë myslimane dhe më 2019 ai shkoi në Emiratet e Bashkuara Arabe, ku nënshkroi një dokument për vllazëri mes popujve me imamin e madh të këtij shteti.